Gjatë ditës së djeshme në rajonin e sektorit për punë të brendshme Tetov, për 10 persona nga Tetova janë përgatitur para shtresat përkatëse për mos mbajtjen e maskave mbrojtëse të fytyrës. Dje në mbrëmje rreth orës 22:10 minuta në rrugën e Ilindenit tek bloku 87 në Tetov, pjesëtarët e policisë të sektorit për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria personat me inicialet DS 21 vjeç dhe AA 21 vjeç nga Sellarca e përme Tetovës dhe NS 20 vjeç nga Tetova, për shkak se gjatë kontrollit të kryer ndaj tyre është gjetur marijuanë. Pas dokumentimit të plotë rastit do të vijojnë para shtresat përkatëse. Dje në orën 14, zyrtarët policorë të sektorit për punë të brendshme Tetov kanë privuar nga liria 35 vjeçarin me inicialet MI nga Reçica e Madhe Tetovës, i cili paraprakisht ishte denoncuar nga 62 vjeçari me inicialet AI nga i njëjti fshat, se rreth orës 13 në objektin e tij afaris i kishte kërkuar para për një borxh të pretenduar, e kishte kanosur me armë zjarri dhe më pas kishte dëmtuar një pjesë të inventarit në objekt. Rasti është duke u zbardhur dhe dokumentuar. Mbrëm 15 minuta pas mesnate, 35 vjeçari me inicialet MS nga Çellopeku i Tetovës në sektorin për punë të brendshme Tetov ka raportuar se rreth orës 18:15 minuta në rrugën Vëllëzërit Miladinovi në Tetov, për shkak të mos zgjidhjes së marrëdhënieve të tyre borxhbesues, është sulmuar fizikisht nga personat me iniciale JA 43 vjeç dhe NA 48 vjeç, të dy nga Tetova. Po merren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e rastit dhe për të dy të denoncuarit do të përgatiten para shtresat përkatëse. Dje rreth orës 11:40 minuta, 33 vjeçarja me inicialet HK nga Debreshi Gostivarit në sektorin për punë të brendshme Tetov ka raportuar se 10 minuta më parë në oborrin para shtëpisë së saj në Debresh ka qenë sulmuar nga një person i panjohur, i cili ka kërkuar para dhe i njëjti me një mjet të prekt i kishte shkaktuar plag. Rasti është duke u zbardhur dhe dokumentuar.